Për temin e ditës, o Besi, Po. unë i kërkoj dhe i bajthiri ambasadores amerikane, edhe ambasadori të OSBS, po. Si t'i vnojnë e palt në tryz, po. E mos bëjnë luftë civile, se bolin e mësu me luftë civile tesh, nuk, popli shqiptarë nuk dërën ma luftë civile, o Besi. Për nej, unë tham, si e keshja këti veni janë dy persona. Edhe popli shqiptarë du t'i studjuaj këta dy persona, sepse këta dy persona janë e keshja popli shqiptarë. Që janë? Si, sa liberisha me Ilir Metën. Pra, e duhe t'a tham, edhe kam thon edhe e tjera, Besi, po. Këto të dy do t'i studjuje nërkomtar, t'i studjuje të dy këto nërkomtar, edhe t'i vënë për vend të dy persona. Po.